Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah në falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Pas falëndimit të Allahut, falenderoj edhe juve, vëllezërve të gjithëve që jeni angazhuar për këtë takim sot. Konsideroj që është punë e mirë, e qelluar, nga se në kohra me vlerë prej punë më të mirë është ilmi, dituria dobishme që i ndihmon besimtarët me u ngjit në çat kohë. Pse ilmi përgjithësi është i dobishëm, dituria mirë pa, dituria për kohën, për sezonën, për situatën, është padyshim verb më të mirë nga se është furnizimi i dur që besimtarët i mundson me u ngjit në situatë edhe me vepru si duhet. Me që jemi në 10 ditën e Dhul-Hijjës edhe keni marrë edhe më herët me hoxhën e krem edhe me hoxhën flamor keni marrë disa mësime lidhje me çështën e Dhul-Hijjës. Unë isha fokusu pak të çështja e veprës më të kërkuar, më të rekomanduar në këtë ditë që është dhikri, i pak më të posaçme. Nga një aspekt që tash jo përmeni, dhe mund që në aspekt që pasë me e trajtu. Dhe më thonë, të ndërlozër, alhamdulillah, ka dash Allah i mandum që na kemi një kohë që është na kur themi gjithë bashku, tash ka dhëmë dikush më herë, dikush më vonë, dikush më madje, po përgjithsisht, gjithë që jeni këtu e keni një kohë që jeni praktikues të Islamit, edhe disa çështje në raport me praktikat islame i keni alhamdulillah të kryme. Për shembull, farzi është i krym, nuk është tashmë çështja juaja, ajo është si dert, si çështje është gjithmonë, normalisht prioritet pas kohët e namazit, po s'është më tema ja, apo kemi të kalu edhe ecim tutje. Agjerimi Ramazanit e kështu me radhë. Mirë po aja që është të i kalu nga këto tema, domthonjë ka të bëj me nivelin e caktuar, jo këtë nivelet. Pra nësë mundë me thonë që krejt nivelet që kanë të bëjnë me islamin, me namazin e kemi kalu, jo. Namazi ka nivele, apo namazi shkon deri në nivelin e ihsanit më të lartë, që me u falë sikur se me pa Allahun. Kjo është nivel. Apo me përjetue, me ndikue, këto nivele, mirë po, cilë nivel të punëve kushtimisht caktuar me kemi kry, është niveli i zbatueshmërisë. Tash për neve namazë është i zbatueshëm në jetën tonë, ne zbatojmë apo. Edhe dhikri është i zbatueshëm. Don pjesën e zbatueshmërisë, pjesën e, domethënë, e jetësimit në praktik të këtyre adhurimeve, alhamdulillah, Allahu na ka ndihmuar, na ka udhëzuar, kemi të i kaluar. Cila është faza e ardhshme që duhet të marrë me të edhe në këtë situatë, është që tash këto adhurime të ndërozër me kalu në fazën e funksionalitetit për jetën tonë. Nga se këto adhurime që Allahu na ka udhëzuar, na ka obliguar, ose janë të rekomanduar të natyrës së nafileve, këto e kanë pjesën e zbatueshmërisë, pas pjesës së zbatueshmërisë, pastaj i kanë dy degëzime. Apo një degëzim është në raport me Allahun që ka me pranimin, a e ka pranuar Allah apo jo, edhe një degëzim e ka në raport me neve në jetën tonë, sa do të jenë funksionale këto adhurime në rregullimin dhe organizimin e jetës tonë. Apo e kuptojnë që është kjo çështje? Është faza e parë zbatueshmëria, pas zbatim këto dy as funksionojnë. S'mund të thonë Allahu më ta pranon namazin kur s'falesh. Apo ose për shembull namazi është namazi në funksion jetën tonë kur njëri s'e ka, s'mundesh. Faza elementare, niveli i parë është niveli i zbatueshmërisë. Këtë nivel alhamdulillah thash e kemi kalu, po më ne kemi kalu në përgjithësi tash, ka detaje tjera po e kemi kaluar. Tash pas nivelit të zbatueshmërisë mundemi përmend dy degëzime kryesore. Prandaj Aliu radiallahu ta'ala anhu kur flet për këtë hyrje që ne bëna, thotë në kohën tonë nuk e kemi bartë gajlen e zbatimit. Veç ka arë kërkesa e kemi zbatu me njëre. Dihet gatishmëria dhe edukata e sahabe për të zbatu urdhëresat e saktuara. Dihet, me i hera. Thotë nuk e kemi bartë gajlen e zbatimit. Këtë gajle kemi kalu në zbatimin. Por e kemi bartë gajlen e pranimit. A pranu, nuk është një degëzim. Që del mas zbatimit.
Prandaj na jetën tonë shpesh shumë të ndozë që shumë do për muslimanëve ende janë në fazën ku problem për ta o zbatimi. Do zbatueshmëria e kërkesës shariatike është ende në fazën problematike. Dikush e ka kalu namazin, po se ka kalu për shembull filan haram, dikush e ka kalu apo. Andaj domthon në kuptim të obligimeve edhe ndalesave ende shumë nga musliman që janë të nivelit të ngritur kanë probleme apo. Është për shembull që një haram është e qartë, nuk mundet me e lanë për shembull. Është që ka problem me një fardh saktum. Kështu më radh. Edhe të domthon vëllezërit po edhe të motrat apo. Ka për shembull nga motrat tona muslimane që nëse ka kohë që falen dhe gjën ligjërata, po ende ka problemin e mbulesës për shembull. Ka ngecën e zbatueshme në mbulesës, ka për shembull. Ose mos bita shembuj të tjerë të caktuar. Sahabët thonë që pjesa e zbatueshmërisë për ne ka qenë te kaluar si tema, se kanë zgjuar këtë punë. Po cilën e kanë zgjuar pranueshmërinë. Po dersi sot nuk është sot për pranimin, edhe për këtë degëzim duhet me fol apo. Po dersi është për pjesën e dytë të degëzimit, e që është për funksionalizimin e adhurimeve në favor të organizimit të jetës tonë. Apo ta cek edhe në takimin e parë mas Ramazan që kemi pas, ku po ta përmend që janë dy projekte madhore në jetën tonë që realisht synojmë përmesuar me përmirësu islamin tonë. Nëse na duhet gjithë me përmirësu islamin tonë, gjithmonë. Shehu Sami Temi Rahimullah ka thonë, unë që 20 vjet jem duke përmirësu islamin tim. Tash nëse ka mas të thënë një shkollë 20 tjera, Allah alem, kur e ka thonë që të fjalë, Ibn Qayyim thotë që shto e kumni të thonë, 20 vjet jem duke përmirësu islamin tim. Nëse ai thotë që shto tash para na kemi dëgjuar edhe fjalë tjera të mëhershme, për shembull, Sufjan al-Thauri thotë 20 vjet kam bërë për namaznate, tjetër për këtë punë. E shëni përpjekje të caktuar në raport me adhurimet. Prandaj i konfirmojmë një kujtut në atëherë që janë dy projekte madhore që me lenin Allah të mënduar përmirësohet në vazhdimsi Islami jon. Përmirësohet në vazhdimsi Islami. Sa ato dy projekte madhore? Projekti i parë është, domthonë qasja dur karshim mëkatimit. Duhet që me e problematizu gjithmonë mëkatin, me kon problem mëkati. Jo me e relativizu e as me bashkëtu. Kemi thonë, nuk vëmë me lu me bashkëtu me gjëna. Edhe pse nëse nuk e bën gjënon të caktuar. Po veç bashkëtesa, normalizimi është problematik apo. Prandaj duhet me e problematizu apo. Pse? Nga se në karshi mëkatit të ndëllëzër, ne kemi dy çështje. Sikurse edhe karshi obligimeve. A jeni me mua po? Në karshi mëkatit çka kemi? E kemi braktisjen edhe urrëtitjen. Jo një braktisja. Se kush ka mundsi mëkatin se këtu më shumë se bën. Apo po kur dikush e bën edhe fillon duke u normalizu kjo. Normalizimi e rrezikon braktisjen apo. Prandaj ajo që e mbron njeriu besimtarin nga e mbron i harun braktisjen që më kon gjithmonë aktive është urrëtitja. Që të Allah na ka obliguar me urrët keqen e me dash të mirën. Kështu që ti duhet me kon gjithmonë, domthonë me një dozë të caktuar të urrëtis karshit keqes. Me urrët keqen. Me pasi problem. E që ky problematizim i vazhdueshëm i mëkatimit është projekti unë, gjithmonë. Se të gjitha rrethonat e jashtme, të gjithë faktorët e jashtëm janë në disfavor të kësaj. Apo, këtë rrethonat e jashtme, a ndihmojnë problematizimin apo e ndihmojnë normalizimin? Dihet e ndihmojnë normalizimin, apo? Unë del për jashtë, ka të shkojsh në televizor, ka të shkojsh, apo është që, dhe më thonë, mëkatimi është në normalizim e sipër, apo. Edhe nivel global. Shka për shembull këto dukurit e mëdha, të rrezikshme për njerëzimin, para sa kohë për shembull. Shikoj këtë për shembull këtë çështjen e martesave të gjinjeve të njëjta ose komuniteti LGBT për shembull. Lexoj për shembull para 30 vjetë bota që ka trajtuar, jo musliman. S'po tha për bota që ka trajtuar. Apo. Ka trajtuar me tmerru kon, kremu kon, vepër penale, e dini katastrofë kon. Madje edhe në nivel të organizatës botërore të shëndetësisë, OBSH-s u kon smundje. Tani e kanë ndruar kishë shkencë, po u kon smundje, ka ndruar smundje, si problem.
Ta shiko ka situata komplet ndryshe, apo sa që realisht ata që e luftojnë dhe e urrejnë dhe refuzojnë bashkëjetesë me këtë problem janë pakicë. Apo shumica atyre që e pranojnë nuk janë që e bojnë. Jo, ata janë pakicë që e bojnë, po shumica janë që janë bo pjesë e normalizimit të kësaj. Bile para disa dite, isha duke shikuar një dokumentar që e kishim bo, lidhe me, domethënë, vegetarianët, vegan, është lëvizje botnore e njohur, që lufton që ushqimi i njerit me kon bari, jo me kon mishi. Konsideroj që kjo është cenim i drejtave të kafshëve, s'kidet me therr kafshën, kushta ka këtë me hongër të kafshën. Edhe shisha disa, domethënë, lëvizje në botë që të bëjë ashtu shumë domethënë të organizuar dhe fushata shumë të paguara. Domethënë që kanë hapësirë marrëmend se tash në për botën e civilizuar. Në shkollë shkojshin, seminare, shkuan në shkollë për shembull, fillojnë me fëmijët fillim aftën. Fëmijët fillojnë me qesh, mos më hongër pul, ai kesh ka aftën. Mos më hongër djath, se është produkt i kafshë. Tash ti kesh thosh apo ç'po duket apo. Tash ki marr mas 30 vjet, tani e shet ti më bëj ç'është bota apo. Po nëse qasja është e njësi kurse ndaj dukurive tjerë, nëse ndron edhe reagimi apo. Edhe 2 orë ai aktivisti kryesor në çat vend punoj me fëmijë. Solli video qysh u treke zvar një lop. Dikon me bagare kapshin një lop me qumë therr apo. Ishin shku me një thertore ku një meu krim. Islami këto ka qartë. Ka më pejgamber son mos më mundu, mos më bën hakim. Po ata s'kishin këtë punë. Pastaj para mëna e pronën domthon në klas, domthon që në qysh mos kiu fëmia, edhe ja u dhan ka do buk me hongër, po shumë gusht. S'pushin me lëviz aftën, atë. Edhe thanë që këtu të kanë kafsht në ahër aftën. I ka dhënë qyret që han këy aftën. Do të më lëshune për fusha, do në qështë të bëjshë mama, mas 2 ore tash, mëne, e bënë në të tash, e kryje, për pjesë e dokumentarit, edhe tash fillon fëmija me ndryshu emocionet avën. Edhe e qitin tabel me shku për shtypje të tyne avën, për këta avën. 92% për shtypje në favor të asaj që duhet na mos më hongër me shkor avën. Shiko të është absurde, a bën vakia, a bën njëri këtu, po bëhet avën. Tash ai që domon është një mendimtar, një aktivist i njohur, thekë që çto të ke njëjtë është historia e kësaj. Çfarë do të mos i të thosë kjo është tim tjetër në vetë. Po do të thonë që njeriu nuk mjafton me braktis një punë të keqe apo. Nuk mjafton apo. Po duhet me urrejt atë punë e keqe apo. Dhe urrejtja me kon aktive ka shi punës së keqe apo. Me pa punë probleme apo. Sa mëni ku nuk e sheh problem, nuk lëviz. Andaj edhe bota po shkon ka individualizëm apo. Ti punë të tua, ti punë të mia. Çka kam urrejtur në sa i bën këtë punë. Është punë e tina, bën si mos të bëj. Shikoj se e logjikshme duket, po sa e rrezikshme është apo. Bota po shkon ka individualizmi, ka egoizmi fatkeqësisht. Individual. Deri në atë mos do të po luftohet tash ti. Pak po dapi tim po është me rëndësi me fuqizu këtë pjesën që pa të përmenë edhe ma herët, para 3-4 dite, nështë e keni pa, një senator në Kalifornia, me vitet tonë aktivist në politike, njëri i politikës, edhe kishë bo një video shkurt 3-4 minuta, e pash, do më thonë, ftante njerëzit që kanë votu edhe që ngojnë me ikë për i Kalifornisë. Tha, ju ftoj me ikë për i këtu i tavën. Po nëse nuk ka me të vend, si mbas ti, s'po flasë për shqipet tonë, se nëse në kohën po për shqipet tia, s'po flasë, nuk është ki musliman, aftë. Pse? Përshka këtë tash Kaliforni, është, si mbas ti, se s'pedi prapo, si mbas ti, ligji i cili obligon, shikon një vëllëzni, që këtë ligjën Kanadë u po paradokohë, ta është ka fillu me zbrit të poshtëve. Do në që obligon prindin me e pranu përcaktimi gjinor të fëmijës e ti që fëmija para pëlqen. Nëse fëmija 6 vjetë, qohët në sabah, thot, o djallë, pisat, thot, unë jem qika. Dhe baba i thot, jo djallë jem, ti e djallë, edhe i lemrën polici, baba burgos. Që shtot ligjë.
shkon me blet tesha, ai thot unë du fistan, apëton. Thot jo djalem ti si fistan ti dy pantallona me blet. Ligji ai thekë, apëton, ligji thekë që domethënë rrezikon baba burgosin ose nona, ndërsa konfiskimi i fëmijës është i domosdoshëm nga se ti po e keq trajton, po e dhunon, edhe po e detyron fëmijën me pas përcaktim gjinor përkundër dëshirës tij. Apo kupton? Donc tash din që nivel kam me kon kjo, që me kon do individual, do me kon kësaj punë jote apo. Merresh. Ne do të mund të ndërvozë. Shkoj Islami që ka para pri punëve të caktuara apo. Do të me urrejt keqen apo. Nuk ka bashkëtisë me të keqen. Unë s'po them me kon i dhunshëm, agresor, larg asaj ka mjetë me të keqen. Po urrejti është çështje e brendshme. Urrejti është çështje e brendshme, apo. Pra do të më majt aktiv gjithmonë brenda vetvetes, mos pajtimin domthon sa ti je gjallë me një punë të keqe që realisht është në kundërshtim me natyrshmërinë e njerit, me këtë. Pse këtë e përma komplet? Me dëshmuese, mos mendoni se është fazë e kryme braktisja. Unë zbëj zinon, sa është kemi aftueshëm. Duhet për te kësaj me shku. E njëjta është e obligimet e ibadetit. Zbatueshmëria e një obligimi, apo nuk është fundi i krejt procesit, apo në të më shku tutje. Tash çto adhurime që na po i kryjm, namazi që to. Allahu xhallahu ala ju ka dhënë karakter organizativ një jetë, apo kuptoni? No, ato kanë përmbajtje organizative, ta organizojnë jetën ato. Namazi të organizojnë jetën, apo agjerimi të organizojnë jetën, të organizon. E sa ma i ngjeshur adhurimi, apo sa ma prezent ngjyrimi i tij organizativ. Për namazi është 5 herë ditë në 24 orë, po e për çato 5 herë aptan, domthonë e ka agjerimin një herë në vjet, çato një vjet ta organizon jetën. Nëse që shëtë i ndojnë punë, dhikri, sa ka forës organizative? Non-stop. Apo është i vazhdueshëm. Ne do të më shikoj se çysh ka mundësi, domethënë, dhikri jon, përmendja Allahu te barekuhu te ala që është, domethënë që është adhurimi kryesor tash, jashtë obligime, po në kuptim të obligime të veçanta për të 10 ditë, çysh ka mundësi që ky adhurim të ndërozur, domethënë me pas me qenë funksional, me qenë funksional. E për me qenë funksional, na duhet me ditë për shembull çfarë funksione mundet me pas dhikri në jetën tonë. Çka fitë shërben apo? Që të vënë mësimet e kuptime më të thella që e bën jetën më ndryshe. Pa ne do të ndryshoj jetën tonë me jetu me kuptimet e adhurimeve tona. Me ndryshu qasin, me ndryshu pamjen, këndvështrimin, mund gjallnu. Nëse nuk në gjallë në adhurimet, kush në gjallë? Nëse nuk në gjallë adhurimet, kush në ndryshon? E ke pa për shamë të të zërë. Shikon haqe, alhamdulillah, Allah e pranoft. Allah e mësa milionin, ka milion në rafat. Shumë jenë. Si vjetë, s'ka kufizim, absolutisht. Kejtët, full potenciali është si vjetë në haqe. Full. Me kejtë venet e botës islame, dëmonë kanë shku me full potencial të lejumë, shtu mëri madhe, Allah. Në mëri tashim i madhe, sa muslimat, që kryin haqë, e për sa është në funksion të, për shamu, të bashkimit me syne haqë, është qështë të tërë. Sa është në funksion të produktivitetin e haqë, është qështë të tërë. Shumica për tyne, vëmendja kryesore të ata është ku zbatueshmëria e haqit me kryjave. Kur të kryjnë, alhamdulillah, kryetëm, Allah e pranoft edhe e së më tutje. E në adhune me shku për të këse, kjo është nivelli i parë, po kjo është klasa e parë, zbatueshmëria edhe përmendja e pranimit. Derti i pranimit është nivelli i dytë, dert me pas, gajle. Simbolit, shenjat e pranimit është nivel edhe dega tjetër, i ki 2 dega, në raport me Allah në pranimin, në raport me jetën tonë, funksionaliteti i adhurimeve në shërbim të organizimit të sonë. Jetën çfarë kuptimi ka? Jetën ka kuptim i cili i shërben adhurimit të Allahut, apo na kemi orë këtu me qëllim të caktuar. Çfarë apo? Prandaj ne duhet krejt çka bojmë të vëllezër apo? Krejt çka bën ti, duhet me organizu që të jetë në shërbim të qëllimit të krijimit apo? Apo e keni qëllim edhe ki me 100 aktivitete. Duhet keq ato aktivitete me tashme. Nuk është lehtë kjo punë.
Na kena arrit mi organizu disa nga aktivitetet, po jo krejt apo. Apo nëse bën ti një farloj, e shaj që jo gjithçka, unë s'po them që është, nëse nuk është në shërbim për shembull, është në dëm. S'po them që është në dëm, apo. S'po shkoj din atë nivel. Po minimumi nuk i shërben direkt, për shkak se domthon qëllimi i krijimit, që është adhurimi, domthon është projekt i joni që synojmë me ngrit deri në atë nivel që e organizojë të tonë. Krejt gjithçkafi është në, apo. Çka i bën kjo? Që çdo lëvizje që e bëjnë, çka i bën me konsumin të adhurimit? Që çdo lëvizje që unë e bëj në jetë, gjithçka që ka bëj, është në shërbim të shpërblimit apo. Apo kupton? Është në shërbim të me një caktuar që unë çka do kuptoj. Andaj të ndrozë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për më u thjeshtësu këtë sahabeve, edhe për me i tregu se edhe në cilat fusha kjo është e mundshme. Se njëri për shembull kur flet për organizimin që adhurimit ta organizon jetën apo. Gjitha aktivitetet e ditës, e të natës, ti në shërbim të çlimit të krijimit, namazi me kon kështu, dhikri me kon kështu, sadaka me kon kështu, por shumë muslimanë është e qartë. Po mbeten shumë aktivitete tjera që nuk po dina me funksionizojnë në shërbim të çlimit të krijimit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sahabëve u ka sjell shembujt edhe nga aspektet tjetës ku realisht kur se kam paramenuar ata që edhe aspekt mund të hinë në shërbim të kësaj. Apo madje dëni unë çudit kur e ka përmendur pejgamberi edhe raportin intim me gruan e vet njëri apo që tek e fundi shfryn epsh apo ka thonë pejgamberi shpërblet. Unë ja Rasulullah, dikush për neve shfryn epsh edhe shpërblet? Apo të kishë punë në haram, çka kish më bos? Dënim. Ne po halal. Edhe kjo pjesë apo domthonë është çështje, nëse edhe që kjo ka mundsi këtu më thos po për shkakun shikoni çështjen e hyrjes në banjë në WC, njëri me nevojën e vet apo. Kjo çfarë do ma për jashtë adhurimit apo. Edhe kjo është pjesë e kësaj. Për shembull, kur del pi banjës çka thosh? Gufrane ke. Pse thush gufrane ke? Pse kërkon falje ti? Gjuna s'bon apo në WC? Jo, Allah falum normal kur le mungu diçka. Realisht, madem te na kena nevojë me përdor logjikën mi kuptu sa apo. Se Allah i ka bërë të ketë me urtësi apo. Kur del pi banjës me logjikën tonë dosh më elhamdulillah. Apo subhanallah, lirimi nga gaznat, nga po mënoj barat e caktuar një met e kur del pe kësaj thosh elhamdulillah. Apo po të thush elhamdulillah, të thosh gufranek, Allah falem. Tash ne matë kanë diskutuar këtë punë, kanë përmend pse është gufranek. Ka disa shpjegime apo, po një që po më duhet është kogja aktuale, kogja prezant edhe fuqishëm në librat e fikut është se o Zot kalova një kohë caktuar për nevojat e mia personale ku nuk pata mundësi me të përmend apo. E falun për çit periudhë që e kalova pa të përmend apo. A kupton? Gufranek, që kjo është kuptimi i kërkim falës, pse koha e kaluar në WC nuk mund të jetë dhikr. Tani nëse që kjo është mësim për ty apo. E tani çka do të më thon kur ti je në xhami s'bë dhikr apo. Tash çfarë teube do të më bësh atë njëherë apo. Apo kupton? Njëri nëse në WC kur del të gufranek ja Rab, falem Allah se s'po ta mundsi. E çysh duhet kur është në xhami s'bë dhikr, bën më badjava, e çysh do të më kërku falë apo. Apo kupton që është organizon jetën apo? Do të më ka dalë se këto do të më përmend Allahun, këto bëu këta. Andaj të ndrozë apo funksionaliteti i ibadeteve duhet të jetë në shërbim të qëllimit të krijimit apo. Edhe dhikr apo. E do të më ditë çdo ibadet çfarë funksione ka apo. I ka përmend Allahun Kur'an, as po flasim për domthon hulumtime shkencore apo. Po flasim për argumente të shariatit. Prandaj në dersën e fundit që e pata sonën, i përmenda në fund, po koha nuk leje që më uzirundo, e po du që ato mi përmend tash pak ma pa presion, se kemi pak kohë këtu ma shumë se që i pata ditë në xhami. Për me sjell shembuj që është dhikri këtyre ditëve mund të shërben, tjetë në funksion të kësaj që kana po kërkojmë apo. Që ke ishte parathone deri tek qëtu apo.
qysh me e përdor adhurimin që tjetë në funksion, me funksionizu, me dhezë adhurimin. Mos me shky, mos me lonë në garazh të shtëpia, po me ecë. Duhet ai me lëviz, me pas ndikimin e tij, me ndryshuar jetën tonë. Se çdo i ka thënë Allahu xhallahu. Të ndozra von, nisan çka është edhe shumë e këndshme, pa dhe shumë e përgjithësi cila është ajo. Në lidhje me që ndryshim është. E këndshme është shumë se i njëjti Kur'an, i njëjti hadith, njëjtat mësime, apo e kanë prodhu Ebu Bekrin, Omerin, Filonin, Festekun. Qatë të mësime, qatë të udhime, pa asë një mangësi, pa asë një fshehësi, pa asë një kushe i kiti. Kjo është qësi. Pra për shembull dikush i cili, për shembull për do djetar kare, që ka arrit, thonë, tash normale, është dija e ti e ka mësua, po nga njerë thonë për shembull djetarët, thonë, prej arsyeve që ka pas mundësi me arë me qëto konkluza është se i ka pas disa dëshrime që shumë bashkëkohënërisht i kanë pas. Apo, normal, a i ka do dëshrime të ulemat më hershëm, so si që tashti për shembull botohet libri 10.000 ekzemplarë. Jo, përpara ku një dëshrim. Qaj që ka pas, se ka pas. A i të s'ka mujt me shkrujt, s'ka mujt me pas, qatë pjesë që jo qatë s'ka mujt me. Apo. Ose për shembull për disa dietarë që thonë për shembull, që s'ka mujt këtë meselë me kon shumë afër të vërtetës se i kanë munguar do hadithe, do i kanë munguar s'ka mujt apo. Ti që mungesë se kia apo. Apo krejt librat e hadithit aptan mundën telefonin bajt. Komentet, s'po flas teun, apo flas për dietarë të kurdo kurta. Prandaj domthon aspektin literal, tekstual që e ka bën ndryshimin e madh te sahabët e tabiin e kena. E ku është problemi, pra? Te funksionalizimi i qytetëve në favor të ndryshimit. Apo, ti e kitë njëjtin kërë çfarë ka japën. Po ti si tu e përdor për çka ka përdorur, që ata s'po çon ty ku ka quajtur ata. A është që kjo logjika e dur apo? S'po tham tash më bua Abu Bekri apo. Po s'po funksionalizoi nëse s'qëndet e Abu Bekri, çëndet e Abu Huraira. Mos çëndet e Abu Huraira, çëndet Hasan al-Basriu, ama dikun lëviz apo. Që lëvizje të kërkuar. Çto do të më bëj funksionale. Mos me liu kur që sikur sa thash, nuk duhet me liu me bashkëjetu me ndalesat, po duhet më urrejt, e nuk duhet me liu kur që adhurimet me mbet në nivel të zbatueshmërisë e pastaj zbatueshmëria me qenë rutinore. Edhe falë do të vjet çaj që aty është. Kurs. Kjo është rreziku që na kanë. E pas me qenë që duhet me ngacmu këto kuptime që me prodhu funksionalitet, me qitur parën. E dhikri, kur ti marrim për shembull argumente që flasin për dhikrin të ndërzer, ne gjejmë se pejgamberi edhe Allahu te barekuta në Kur'an para pejgamberit. Kur flasin për dhikrin, flasin për një adhurim që nuk ka bash i rëndant. Ajo është i thjeshtë i lehtë në gjuhë, po në kuptim, në funksion e në ndikim është i çuditshëm. Më spari, për shembull, dhikri është prej adhurimeve që shumë është folë për të në Kur'an, shumë. Madje mundesh me thonë që s'ka ibadet që fol për të sa fol për dhikrin, s'ka. Shumë është i shpërndarë. E shpërndarja e madhe e dhikrit, apëtën. Që ka për shembull të nëzër, për çdo lëvizje ki dhikr, apo? Për çdo lëvizje ki dhikr. Hen në banjo, veç me i ka dhikr. Kur ti e këtishat ka dhikr, kur ti vesh ka dhikr dhe kur del ka dhikr. A qështu? I vesh këpucën ka dhikr, hen xhami ka dhikr, po kur del ka dhikr. Tani gjumi ka dhikr kur bjen me flajt. Me dal gjumi natën ka dhikr pse të ka dal gjumi. Dhe kur qurë sabah për mërdujnë, ka një tjetër dhikër për saqim. A, që shtot? Qëtë më ka dhikër? Për që ka, shpërndarja e madhe e dhikrit, të nëzë rapën, në krejt porët e jetës, është në shërmit të aso që të rëton. Që të mënë, ajo është gjithë këmë prezent. Mundet me leviz gjithë qast, gjithë proces, të mundet se gjithë kënë është i shtrim, gjithë kënë. Gjithë kënë. Për e ka më dhe sa djetar, nga urtësit
që Allahu te bareke ve teala ka bërë që gati për çdo lëvizje me pas dhikr, nga urtësit, unë e përdojmë për në dy opën. Një për ty në është, se ajo që ka njerë nevoj shumë pa to zban, Allahu ka bo shumë. Pa ato që ka ban, ka bo pak. Për shembull, a ka në natyrë ma shumë uja dukat? Uj. Pse ton ka nevoj për tapën? Ari, ka, pa s'ka sa, ka hekër. Apo, se hekër ka nevoj ma shumë se për ari. Allah ka bëgjith ka me mas. Apo, pasaj për shembull e she, do kafshin qishme, apëton, për në të ralla, s'ka shumë, apëton, do peshë që jenë më të rallë, po, edhe pa ta banë. Ama për shembull, deve, shumë ka. Këpo, tanë kohën ka me hongër insan, tanë kohën ka. Pse njës ka nevoj për ta, apëton. Dhe aje që ka një nevoj shumë për te, Allah ka bo shumë. Edhe në kuptim të ushqimit material, edhe në kuptim të aspektit shpirtnor. E tash nëse qitë regull e zbaton të dhikër është që kemi nevoj shumë për dhikrin, andaj Allah ka bo që në gjdo moment me përmend Allah në gjellë se nëse s'kish me pas dikun, kish me pas defekt. Edhe çështja dy që ka dhënë dietar pse ka gjithçka dhikër, është që, domethënë, me luftu që ato që ceka më herët, që smundin e qasës së rrytënore ka shi dhikër tamam. Që po ka ndryshime. Hen xhami me këtë kom, kur dersh me këtë kom, që mos me kom, se me i me tjetën kom, apo më të bëhet hyrja normale, në majta. Me ta majtë vëmend të adhurimi. Apo? Pastaj ka, për shembull, të spi, kur t'i bën njëri mas namazit, apo 4 mm 33, tani ka 10, ka 25. Ndryshimi është me luftu gafletin. Se nëse njëri bën gjithë, nëse i bën për shembull herë 33 herë 25, në kumeta, apo se 2025, s'më su gjithë më ngishtë, apo. Ndryshimet janë për me të majtë aktiv, me të luftu nga plagësia dhe pasiviteti. Apo kuptoni urtësinë e fesë në përdorimin dhe funksionimin e dhikrit në favor të asaj që s'e ka më herët. E tash, dhikri tash jep shumë mundësi, Allah ka mundsuar. Mirë po, disa pyetje po duhen përmend apo nuk u shpyr me ato kuptime që i përmendën në fund dersit, tash pak me i lidh me çit pjesën këtu se që kjo është lidhja dur që ndesh normalisht nuk ka mundësi për shkak kohës, po këtu dhe në përfundim besoj që me si shembull mund me përmbyllin inshallah bindin. Sepse për këtë duhet më shumë me inshallah, po sa për si shembull. Pika parë që komponent të ndëllëzër a ditë, po du me të menis, është të ndëllëzër pejgamberi s.a.s. në hadithë, një pyjdove e ka kërku nga Allahu përmallimin, o Zot, më bëm mu përmallu për ty. Kur shko me përmallu se pejgamberi për Allahun xhallahu. Ka thonë, e ka kërku pejgamberi përmallimin. Kërkoj, me shiku në ftyrën tonë, o shauqa ilik, edhe me pas përmallim për ty japë. Përmallimi të nëllëz është tregues i çkafit. Njeri kur ka përmallim, që ky përmallim, në çka asocion atë? E para, dashuri. Në dyta? Nevoj. Për çka? Njeri përmallohet për bukë, se ka nevojë me hongër. Atë përmallimi në këtë rast apo? Ha? Nevojën për më pa. Nevojën për më pa. Kërkesë, apo? Tjetër përmallimi çka jep? Dashurinë, përmallimin, për takimin, tjetër? Mbushje. E bisedus. Për jeti, në aspektin dësë. Okej, mirë, hajde, ja bes. Tjetër çka jep apo? E jep fokusin me që ti jep. Një non që o përmallu me pa thëmin e vetë dhe në raport apor. Edhe njerës dolin grumbull, a i shata njerës? Veç të djali ka fokusin. I ka përsen vlohën nga të në të vallajës të parë, se të shu djali në vëllë. E kuptan? Përmallimin të bënë me pavaq Allahun xhallah, shamë të po korgjë, se njerë që ati jem të shku njerë. A na problemi është se në munges përmallimit po shojmë dhe farë. Duhet ato me minimizu, mi bo, këta po thojnë blur, mi bo, besim, ha? Kër ti bën blur, a ke po, janë atje përmas, janë 50 pamje, ti s'do me pa ato, do në fokus me pave që ato i bën blur, i bën pak si hjezim, këme që ato e shepën, a qështu? E që kjo përmallimit i bën blur, kërshtimisht bën kaj tjera ato, sre këto, e që Allah, njëm që ato jam të kjo kërshën, a pa këpëtan? E dhikri, nga funksionit e dhikrit është me eshtu përmallimin.
Apo, tash na të më këshyr, na pe bëjmë dhikrin sa bëj ta akşamit apo. Që dhikr pe bëj. Që ky dhikr sa po e ndryshon nivelin e përmallimit. Është treguesi i funksionimit. Apo kuptoni që funksionon? Do dhikri është faktori që e shton përmallimin. E shton përmallimin. Prandaj për shembull Jakubi alayhis salam o përmallu shumë për Jusufin apo. Çuçi ka shpreh apton përmallimin apo. La tafta'u tadhkuru Yusuf. Ana lutu të përmend Jusufin. Shumë për përmend apo. Apo se përmallimi s'mund të përmend apo. Kur dikush për shembull se ki mos subhanallahu, që të më neve rreke, çtu hajke apo. Se përmallimi për to mungesa që ki nuk mund me do pigojës apo. Por dikoj s'ki përmallim, as nuk e përmend apo. Prandaj përmallimi e nxit dhikrën e dhikri shton përmallimin. Që kjo është funksioni i dhikrit, që na pasionojmë në këto dhikr me ashtu. Po edhe gjithashtu, tash normal, përmallimi është edhe dashnia. Për këtë arsye pejgamberi sa sa të lëzën, ata dinë që përmend atë ditë hadithin e njohur ku pejgamberi ka qenë duke shkuar me sahabët për në drejtim të Mekës, edhe në moment caktuar, domthon ka thonë hadha Jumdan, ky është kodra Jumdan, sabaqa al-mufarridun. Sabaqa, shpreha sabaqa i bën domthon shkon ata. E kalon apo. Në sabaqa apo çeta për shkak njëri kur vjen në xhami, rekatin e tretë. I kanë ikë 2 rekate, apo çysh quhet që ky njeri që i kanë ikë rekate? Mesbuk. Apo i kanë ikë 2 rekate. Do paratien kon xhamia, do sabaqa. Në nërë të tekbirin filostar në nërë, ty të ka ikë 2 rekate, apo? I thëjmë me sbuk, ati që i ka ikë diçkapën, i ka ikë, ati si ka ikë, a që të është, a që të opet i kompenzon, po është ikë ose i ka ikë fillimi, i ka ikë nisma, apëtën. Pegamë të sebeka, da ikën, da në shkun, apëtën. I ka qytë muferridun, apëtën. Muferrid, gjusisht, sahabët e kanë ditë qka është, apëtën, gjusisht, se dijet, ferrë dhe ju ferrë du të frid është, apëtën, ferrë është një njëri, apëtën, ju ferrit, kur diqka bën, e njësën diqka, e bën diqka, dhe mënë që jo shumë, njëjës, apëtën, që kja është, mufred i thë njëjës të arabisht, apëtën. Ata kanë kuptu, gjusisht qka është, po, s'u ka lidh me kodër edhe me kalim, s'u ka lidh sahabë, ka kuptu që këtu diqka për me ka zhu pejgamberi s.a.s. Sahabë kanë muferridun, kanë kushën këta Rasulullah. Kushën këta që janë veç mekania këta, veç një fokus e kanë këta, së janë shpërndam, kushën këta. Ka unë edhakirin Allah këthiren, o edhakirat. Ata që përmendin Allah në shpesh, edhe ato që përmendin Allah në shpesh, bura e gra bashkë. Ta kështu të kjo të nëzër, djetarë kanë përmend lidhje të mahnitshme, do në lidhje me qëtë lidhje që ka o pejgamberin. Shiko ka dhënë kjo është kodra Jumdan. Jumdan është kodër që të regon se po i afrosh Mekës. Është dikon afër 100 km afër Mekës, po në krahasim me 500 km për Medinës, i bjen që një 400 shkuun në metën 100, apo? I afru. Për shembull sahabët që janë dëbu nga Mekëja, edhe ensarët që e kanë mall me bo, apëton, mi e thonë që kjo është kodra e mramtë dhe pak në Mekë, apëton. Të fa përmallim për të në gjanë, apëton. A është, apë kuptani? Si e ka përmen Mekën, kjo kodra, hada Jumdan, kjo është kodra e Mekës, apëton, është në gjallë përmallim, apëton. E në qatë aktivizim të përmallimit për Mekën, pejgamberi s.a.s. ja u ka orientu vëmenin ka një përmallim tjetër, që është esenca. Përmendja Allah të barek o ta'ala. Andaj ti, nëse përmendja Allah të barek o ta'ala, kime pa do që si kodra gjatë rrugës, si kalzojnë nga tje, kime pa, kime shkua po, dush mi pa do gjumdana rrugës tja, po, që e në gjallin përmallimin, sigur se përmallimi për Mekën në gjallit, së atë është e kodra në gjumdana. Për shambull, edhe njëri kur është, ke pa, subhanallah, kur është më shku në numra ose në haqë, të nëzra ke pa, nëse zbret Medina, për shambull, dikur së konë, po edhe na që në konë, tonë, subhanallah, kur fillan me atërun Medina, me pa haremin e pejgamberin për në aeroplana, është në djene posaqme, subhanallah, të kap një fardrinë, pasush, subhanallah, po gëtë, e bën Kabul, që të piqet mi parashot më lëshu, adin se të bëhet duket gatë, adin me
Me atërua me shku aftën. Pse? Se po e shen një shej që po të regon arritjen. Që e shenja e aktivizon për madhime. E dhikri është që është të përën. Ka do gjumdan do kodra që dhikri i shpalos, pa dhikra të sfina. Një si kurse, pa eska mekja së nesha gjumdan. Në pejgamberi ka do që me aktivizu këtë edhe me përdo ato që ka përdo zakonisht, që botën materiale me përdo në shërbim të botës, po dhe më kushtimit shpirtnore të raportë të malon të bare këtë arabë. Pësa për shumë ju ka, për me ka du që ka të shumëtume, apo, e dini kur kanë bata 2 gibet, ka thonë hani për qësojna. Ka një hungër ma keq. Dini këtu shemë i kanë përmanë, edhe kjo, që shtë dhe. E dhekrit në lozër duhet me konë dhekrit tjilë që në gjallë për malema. Po edhe, gjithashtu, dhekrit është në shumë funksione, po duhet me përna dytën me përmbylla. Krahas shërbimit që ne e ofron dhekri, që me qenë në funksion të rritjes së përmallimit edhe dashnisë, dhekri ka edhe funksion, ka edhe shumë funksione që ka nevojë për të më fol më gjatë më ndryshe. Unë që ka nevojë për dhekrin seminar më vonë. Është çështje bazike, elementare në jetë, si çështje organizative jetës sonë, dhekri. I Allah përmendje emrin e Allahut te barekutaala. Andaj çështja e parë përmallimi dhe dashnia. Çështja e dytë nga funksionet e dhikrit, nga funksionet e dhikrit. Mas zbatimit është funksionalizimi që përmend. Nga ato është, domethënë, bindja dhe nështrimi. Bindja, ato se s'la më ka një që përmallimi, dashnia këto, po spish po më bë ka një se kanë ngjashmëri. Ç'është bindja? Për shembull, kur thush elhamdulillah, çka i bën elhamdulillah? Falëndrimi të kënë Allah, po kjo është përkthim me ditë shqip që po thuhet. Apo, po fjallë elhamdulillah të në vëzër, ka në me përthuj edhe në arabisht, se as arab nuk e kuptojnë që ka është elhamdulillah. Përshka kësë është kuptim i shtuar i falëndrimit, i panjuar ma herët. Fjallë hamd në gjënë rabe, nuk është thjesht veç falëndrim. Jo, aja ka një kuptim të falëndrimit dhe të ladhrimit. Po shariati e ka plotësuar me kuptime tjera e ja ka dhënë kuptimin final. Sikurse për shumë tjera. Për shembull, fjala as-sala në gjuhën arabe është namazi. Apo namazi. Po me kuptim të arabishtës së shariatit, jo të arabishtës së kohës së Mekasve, ato sa kanë kuptuar kështu. As-sala i bën dua. Apo? Shkallon pejgamberin Allah i ka përë, salli alehim inna salateke sekenu lahum. Ba dua për ta nga se lutja jote për ta është qëtësim për ta. Sala. Ka artash e ka përë fjallën sala, e ka njës nga nivelli i duas, e të një ka plëcujt. Namazë është veprimit saktum, në kodë saktume, ditë ajo që është namazën. Qashtu është edhe qështje, elhamdulillah. Po, kuptim bazike ka të lavdrimit, po e ka një kuptim më të shtuar, apëm. Cilë është taj kuptim? E cilë është në raport me Allahun te barekutaala. Njëri nuk i thuhet elhamdu filonit, si thuhet. Nuk ka shprehje që për njerëz apo. Me thonë elhamdu filonit. Kjo është për Allahun te barekutaala. E çka i bën? I bën Allahu te barekutaala është i përkryer, është i plot në emrat e cilësitë e tij. Andaj, ne e lavdrojmë Allahun te barekutaala dhe e falenderojmë fillimisht për Allahun, pastaj për çka vjen prej Allahut xhallahu ala. Shkoni njerëz mësuar me e falenderoj Allahun për begatitë që vjen prej Allahut. Jo, kjo është falëndrimi i njerëzve të rëndomt. Njerëzit e rëndomt Allahun e falenderojnë për begatitë që Allahu jep, atë alhamdulillah. Mirë, po falëndrimi i pejgamberit, falëndrimi i Allahut për Allahun, elhamdulillah që të kem apo. Që i plot, që i përkryer apo. Apo kupton falëndrimin? Elhamdulillah me e plotsu këtë dhikr me kuptimin e vet nuk mundesh pa pas bindje se Allah është i plot apo.
pa pas bindje se Allahu xhallahu është i përkryer apo. Tash ti e keni bindje të përgjithshme, po sa më tepër këtë bindje fuqizon me njohuri, e kjo njohuri prodhon elhamd, hamdi është funksion apo. E tash dhikri e funksionizon bindjen. Alhamdulillah me këtë kuptim. Të kujtohet emri i Allahut për shembull El-Khaliq. Apo çka krijon forma të bukur, Ar-Razik e këto. Thosh elhamdulillah, o Zot për krijimin, elhamdulillah për furnizimin, elhamdulillah për mposhtjen e krijesave që këti kanë në sundimin tonë, elhamdulillah. Prandaj në ndikën e akşamit çka themi? Amsana wa amsal mulku lillah walhamdulillah. Në nxoni akşamit edhe i tërë pushtin dorë të çamura ato kur pushtin elhamdulillah që është e jotja që kërkues ja. Elhamdulillah. Kjo s'është për që jena gjallë në akşam ose gjallë sabah. Jo, na Allah na falenderojmë për pushtetin që ka, jo për begatin. Apo msal mulku lillah, mulk e Allah ket elhamdulillah. Çikëllë i falërimin ndaj Allah xhallahu ai, çiki hamdet e ushten me bindje. Bindja e lëvizjes në shtrimit apo. Dhe krejt mos duke të kena 5 minuta, po dhe të nëzën. Ne, se s'po du me marrë me. Se edhe dhe funksionit dhikrit në vëzër për me e ndihmu vetë vetën në adhurim. Nga ibadet më dashnë të Allahu të barë të vëzër është elistiane. Me kërku ndihmë. Ibn Qayyim rahimahullah kur për tawakkulin, për shembull, këna përmendë në derse. Tevakkul është ibadet i madh, apo thonë. Ibadet i madh. Fuqia e madhe tevakkul në Allah më mbështet apo. Ibn Qayyim rahimahullah njëri shpesh herë për gjëra të rëndëmta të dunjas. Edhe mos më boqësh po lyp pa as bot nomi apo. E përdor tevakkulin e madh thuksi çka më me ta apo. Për shembull kushtimisht. A dhe e ka një sprovë të vogël të çuftojnë sprovë pejgamber, do të na bëj sabër, ai sa apo pa tani me bëu diçka më të madhe me rrugë tani, kanë përdorur ti ata. Pejgamberi i harxhite, apo merresh. Skita ka, mos e keq përdor tevakkulin për në shkana borën. E po me kushtimisht apo. Tani thotë me kaimera kur vjen koha e tevakkulit, në ibadete s'ka e ka arrit për dunjën. Dyn tevakkul në Allah më mbështet në tevakkul me kërku ndihmë, mas shumë dyn në ibadet. Jo në sprova apo. Sprovat ka përcene, aty duhet shumë, ama ibadeti është forcë e madhe apo. Që të Allah xhallahu ala ka kërku në fillim iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Apo e para e ka përmend kërkimin e ndihmës ku? Në ibadet, jo në sprova të dunjas. Ka mujtë me ajeti për shembull, Allah më na mësua apo. O Zot jena sprovu edhe ndihmën tonë e kërkojmë. Kjo vjen më vonë mas 100 ajeteve më poshtë dikon. Apo, ja ajeti i parë që ti me të ki, ja ke na'budu, ty ta adhuroj, a madhumi është projekt madhor. Ka shumë këtu sene, ka shumë pengesa, një më mëpëtën. E dhikri është nga faktorët kryesor që ofrojnë përkraje ndihmë për ibadet apo. Me përmend Allahun xhallahu ala, Ibn Taymiyah rahimahullah, thotë e kam përmend Allahun gat me sabat apo. E ka Ibn Qayyim rahimahullah porën shumë atin kon hadi gadwati. Çka është kaftjalli jam, nëse s'haunës, bëj, s'kam takat. Ka pasur një që prom han kaftjall mirë, o burr, ha drejt, do të thonë një herë ha. Tani mos hatin akşam apo. Apo çata kam sa va, më forcu. E ka unë çtash një herë ha tani mos tin akşam ku dush. Pse e ka përjetu dhikrin si fuqisë po apo. Çata pejgamberi sa të vëzër i ka thon Fatimës kur i ka thon apo që çka. Fatimës kur i ka thon ja Rasulullah. Baba se ka a din sa ka dash pejgamberi Fatimën. Njëri vetëm që kur ka i te pejgamberi u çun kom. Apo. Fatimi radhiyallahu anhu. E ka puth mballë ka ul nga vetë apo. Çaq. Kan thon sahaba sikur sa Anas ibn Malik Aisha, nuk ka insan që ka përngjah pejgamberin më shumë se Fatimi apo. Dash me pa pejgamberin që Fatima. Subhanallah. Ka që ka dash apo. S'pana çikën e ka pas vetën e ka pas. Edhe në situatë këtu kam pas don në atë kohë që shka do punë e rabëve të luftës të bëksu ka ata normal ato janë shërbime tani kohë caktuar. Edhe ka ardhur Fatime ka njerëz, e kam një që ka ardhur, është të shpërnda pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ndihmë të punëve të sahabëve apo.
Kënë ja Rasulullah, o bab, dhe këmë e latë, shumë për lodhna, s'pa mëjmë i kry punë të shpisë. Ma danë mu njënë që se në një mua për punë të shpisë. Qikës vetëm, a ka mujtë me da? Ka mujtë, lëzë njërë. I ka thonë, Adamet ka dojë që ka ma mirë se shpëtoj që ka thonë. Ha? Ta shparamlet qatë që shumenet jo, da. Po kur si shumenet e qaj që i ka thonë, kur, apo? Në kë shumenet e gjithë që ka pojete që i ka thonë, apo? Që kjo është i feja karme ti përmbys ty, ato imaginatët e tuna, filozofijeve, që kjo është e që duhet më konë. Ka thonë, kur bërë me flej, thuj, 33 alhamdulillah, subhanallah, 33 alhamdulillah, 34 Allahu akbar, edhe bërë flej. Ka thonë, kjo është për ty me e mirë se shëptori. Qëfar lidhje ka i aron jem të fleti subhanallah edhe punë të shpisë? Qëfar lidhje ka? Që kjo që në përkërkojnë dhe djemë. Që to sekrete, që to fuqi, që Allah i ka dhonë mundësi që i arrime që ta që ullë l'bab. Ata që kanë menojnë mika, se këto ka... Përdaj, të nërëzë, edhe jetë e përdeshme, kër një këtë e dënë dikon shumë, apëton. Edhe kejtë lipin i sen, të ty së pëtepi që ta. Pëse, të një që të rrinë të njëmë. Qa thujnë, ka dhe qëka këto, se tuk e ka onë këti isë, apo. Pëse njerë normal, është normal, apëton. Edhe kër e Fatimës këtë udhëzim të nëzërën, qëka e me këtu? Po që të është forca, andaj të nëzërën, nëse dhikri, ka funksion, që ta kuptën e më përmbyllja, nëse dhikri me qëtë argument, ka funksion me t'jap fuqin punë dënjas, as ka fuqin me t'kon funksion në shërbim të ahiretit, që është pjesë, a dhikri është pjesë ahiretit, nuk ka për dënjas. Dhikri për ka kardë. Pjesë e bote ka, jo për kësaj, sa është pjesë e këtu i theqa për të njëre. Ama nëse në hin nuk dhe dhe për dënja, qërë se nuk dhe për ahiretit Allah. Pa e ndihmoni në punë të ahiretit, për përmirësim të gjendjes, në rritje, fuqizim të imanit, shijem të imanit me dhikra. Para njëri për shumë, para se me për shambull me hini i badet caktum, apo njerë ka dalë. Banë dhikra njerëm. Mështë ta me tërë me numra, se të përbojë të punë se dhe dërtë me këta numra të përna bëjnë të lashe, ku ki argument me numra, nësë po flasë, qikaq, veç po flasë, që shambull. Do të zni pa të nërë haqë, 2008 pa të në konë haqë, e pa të nërë do të zni dhe ata në haqë, me të rrugë pa të nërë, pa të më taku në Mekë. Edhe e shumë dit e thull hijgjës, 2 dit para Arafatit, në prit keni një farë bajegia, se atë tash ka haqë, si të njës dita e 8, tërujës, më bogati me inë haqë, Arafati, Muzdeli, këtë në angazhime për i badet qi, kërë më bu i badet me shuzu mirë, se shumë autobusa më shëtit, nuk o bota është më problema, po vynë të fuqia, vynë të embrendshme, me përjetu, edhe, këtha hoqja, kini e këshila, tash po. Thonin sabah 500 herë stakfirullah, ma mirë me sabajt, edhe 500 herë në akşam. Se kuptoj këshim pëse avdhe. Ashtë të vëtuj e stakfirullah, se të vynë që të është, se kime im beteja, avdhe të vynë forës. Edhe i kërë është fuqia dhe njëmën, kur ti në haqë, kur ti numre, me përmenet Allah Gjellewala është tjetër shka apëton. Dhe ne duhet me shumë që dhikër apëton që me na fuqizu për tjera i badete, me na fuqi, stabilitet, gjallëri. E kjo arritët në këtu dhe 10 ditë që tash elhamdulillah mundësia është që me bo dhikër në stop apëton. Krahas vlerës që ka dhikër, krahas saj, unë tash, vlera është temë, rëndësia është temë, kejtë të dhikër. E po tema jonë është, që tash me përtheti është, si ta funksionalizojmë dhikrin në shërbim të ndryshimit apëton. Që shkjo dhikër, me përmallim, me dashni, me madhnim, me bindje, me nënshtrim, me kërkim të ndihmës që i përmene ka 6-7 funksione që kejtë janë këto të mundshme me disa argumente, dhe më thonë, jo me trajtim është shumë detajzuar, por besoj që mjaftu shumë për e kuptu se për çka bëhet fjalë. Allah na bëf nga ata që Allah na përmendin shpesh, me zemre, me gjuhë, me gjymtyr, edhe dhe është Allah Gjallahu që ky dhikr që Allah na përmendim të jetë sebeb për përmallim e për ta shikuar Allahun në fytyrën e tij ditën e takimit me të, edhe të jetë fuqi për neve në dunjë me kalu sprovat e dunjas, por megjithatë për të ngritur në nivel të ibadetit tek Allahu te barekuhu teala, edhe të jetë ushqim për shpirtin e përmendjen, edhe gjallërimi i vazhdueshëm që të jetojmë në këtë dunjë me kuptimet e jetës që Allahu ja ka dhënë, me kënaqësinë e saj këtu edhe me shpërblimin e pafundit të përjetshëm ditën e gjykimit në xhenet.
Allah i shpërbleft, Allah nderoft, më kaq për të folur sallallahu alaihi Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kathira.